Vatnikaj dhe grupi i gjërimit të njës kanë udhëtuar drejt uzinës zinës Policianit, unë të t'i në lidhjet të drejtë për drejtë në këto momente për të analizuar më mirë situatën aty dhe që farë me të ndaluarit e dison të përshëndes. Ka vëzhgimi që ti ke bërë në të rensirë situata sot në uzinën e Poliçanit, që farë aty? Pesat të përshëndes, Në fakt në uzinën e Poliçani ndryshe nga erë e tjera duke që ka një masë më të shtuar, kjo dhe për shkak të zbulimit të katër shtetas veçek brënda tunelit të Poliçani. Pikrish me në përmjet pamjeve të drejt për drejta është ky tunel ku është zbuluar njëri për i të qekve, pra ku është zbuluar dhe është pikasur fillimisht nga ushtria shqiptare në të cilën qëndronë në mbrojtje të këti vënd magazinimi dhe më pas është lemëruar dhe policia ushtarake. Pikrish në njërin pra për këtyre ky ësht tuneli ku zbuluar një për i qekve, ndërsa dy tuneli më posh, pra dy, dy rrugë më posh është tuneli tjetër, ku është zbuluar dhe është kapur qeku tjetër. Si pas zburimeve, dy shtetas e tira qeke që qe është qëronin burat, kanë qëndruar pikerisht në këtë segment rrugor me makinat e tyre, ku po bonin foto për rreth jashtë godines, pra për gjithë perimetrit e godines. Në fakt, duhet thënë që gjatë futjes brënda të kësaj vënd magazinimin në Poliçan, pak nuk kam hasur forësat të shumë të atë ushtris, por vetëm në këto moment kërë ne për raportonim ka pasur edhe një forës të shtuar të ushtrive të cire po qëndrojnë në perimetrin e siguris, pra një gardë rëthues, por për gjithë zona pra ku është e, e, e rëthuar zona dhe uzina Poliçanit, nuk ka asë një siguri përshkak se janë të armotizuar edhe gjithë gardë i rëthues, por Ja, është lehtë është lehtë të futesh brenda këtij vend magazinimi aty ku edhe ë, montoheshin dikur fishekë sigurisht tashmë duket që policia e ka angazhuar ë, maksimalisht hetimin e këto ngjarje për kjo dhe për shkak të edhe një incidenti të ndodhur në Gramsh dy ditë për parë, ku e uzbuluan edhe tre shtetas të uaj, dy uh, Rusë dhe një Ukrahinas, në të cilën uh, sulmuan ushtrin shqiptare me gaz dhe me sprajt nero paralizues, dy ushtare tanë, të cilët ashtë më fatmisisht do dhe një ashtë rezikut për jetën. Personat Rusë në fakt janë arrestuar nga nga policis, ku uh, në bëtë me dje që në makinën shërvolet, e cila është registruar në Ukrahin, janë zbuluar dronë, janë zbuluar uh, telefona, tre pasaporte, janë zbuluar kamera dhe uh, filmimet pikërisht uh, ambjeteve të magazinës së Gramshit. Në ndërsa, përsa i përket magazinës së Poliçanit, uzinës së Poliçanit, të pak turistët që para prakish kanë deklaruar sa ato janë thjesht turistë dhe kanë humbur rrugën, por ishin, ishin ma gjepsur edhe nga uh, kjo uh, magazin dhe kja nga kjo uzin dhe ishin futur, pra ishin futur brënda të për të bërë fotografi. Në fakt, ishin futur pasi janë zbuluar disa fotografi dhe disa filmime, por uh, hetimet do të zbuloj nëse për, për sfar do të përdorëshin këto filmime pasi janë dyshimet të arsyshme dhe të forta që kemi të bëjmë edhe me spionaj. Pra, ndaj të daluar dhe që janë kapur në uzinën e policanit, ka dyshime të forta që kanë të bëjnë pra me spionaj. Nuk është thjesht që është tje turizmi, le të themi. Në fakt, ashtu është besa pasi po të shosh dhe ne kemi vënërej që zona e, e uzinës e Policanit e ka të shkruar dhe të ndaluar që ndalohet fotografimi, filmimi, apo futja brënda saj kjo dhe përshka këtë rëndësisë së veçantë në cilën a jo në barë. Pikërisht për këta arsyje, jo më kotë janë të vendosur a këto shenja sinjalizuese, kjo dhe për ushtrin e, që të jetë edhe më kujdeshme për këto individ, për këto personat të cilët e, janë shtitas të huaj dhe ndoshta ato nuk kanë parë dhe nuk kanë rastisur ndo një që mund të komunikoni me të, por kanë parë, e, kanë parë të lirë dhe janë futur brënda dhe tunelit. Por, ajo se qëfar ka vënërej policia, në fakt ka, ka vënërej që njeri prej uh, derës uh, tunelit të uh, hekur të ka qenë i, i dëmtuar. Kjo ka ngritur edhe akoma më shumë uh, dyshimet, se kemi të bëjmë pikërrisht edhe me një futje me forcë brënda tunelit, pra duke kërkuar diçka me forcë nga këto qekë. Uh, sigurisht ato kanë deklaruar ashtu si që dhe shtetas i trus që nuk kanë lidhje me, me spionajë rus, por antiterrori, shërbimi informatisht të tror, por edhe forca e, të ushtrisë të pomerën serozisht me këtë temë, pasi mm -hmm. duket du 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 në fakt në pamit par e parë delikate kjo dhe për shkak të rëndësis që ka dhe sigurisht për shkak edhe të luftës që po shvillohet no në Rusi dhe në Ukrahin, ku tashmë duke që Rusin e kemi shpalë të vënd jomik dhe pikërisht për këto trazira, Shqipëria ka qenë edhe më përgaditur dhe më, më kujdesme në takimet, por dhe në fjalimet të tyre. Sigurisht tashmë e rëndësishme pak në për policinë dhe në këto momente duke marë pjesë nga antiterrori, por nga shërbimi informativ shtetror, po shikojnë intenerarin që kanë përshkruar dhe sigurisht lidhja që kanë mes dy nxarje, pra nxarje së Gramshit dhe nxarje së Policanit. A kanë personat njojë e me njëri tjetrin, a janë personat të një organizatet të cilët kanë ardhur përqëdhimet të caktuarën në Shqipëri dhe sigurisht në përmjetë kësa lidhja do të konkludohet në fakt edhe nga hetimet nga Policia Shqiptare, Prokuria dhe Antiterrori. Edison, Qëfar përra shikon Ligi Shqiptar i Mbrojtjes, sa i përket hyrjes në këto godina, janë të ndaluar, asigurisht që njerëzit hyrjën dhe të bëjnë foto, qofshin ata turista, apo qofshin edhe banor të zonës? Uh, në fakt është ndaluar besa futja brënda këtyre dhe vënd magazinime dhe vënd qëndrime, për shkak se ende brenda tyre ka municione, ka, uh, ka armë në disa për tyre, merën edhe të pakte në magazinimin e Gramshit, në e Gramshit, pak muaj kishin filluar dhe eksperimentimi i një kaliber i plumbi, pra të cilët si pas përime konfidenciale në me di që ka qenë uh, një, uh, një nga NATO, pra që është kërkuar për të eksperimentuar. Uh, dhe sigurisht në këto magazinime ka ende municione, ka ende mjetë luftarake dhe është ndaluar të tësisht. Ushtari që që pikërisht për ruajtjen e kësaj uh, uh, godine, ka të drejtën e pare lejmërimit, ka të drejtën e qose uh, nuk i bindësh, ës policia ushtarak edhe më pas veprojnë dhe uh, policia shtetit dhe forcat e ndëryrës së shpet pasi uh cilësor si një person me rrezikshmëri të lartë, duke që mos iu bindur dy uniformave të shtetit, ushtrisë shqiptare dhe policisë ushtarake. Uh, në fakt për sa i përket edhe ndoshta uh, edhe një donjë penale, kjo do të uh, konkludohet edhe më më shumë besa pasi uh, mund të kemi edhe vepra të ndryshme që rëndojnë bikta shtetas përveç se uh, uh, futjes së brënda, pra që është e palejuar, por do jetë prokuroria ajo që në bazë të provave të mbledhur në bazë të hetimeve, në bazë të uh, hapjes e telefonave që shikohet me shumë rëndësi të veçantë për zhbërthimin e telefonave të shtetasve rus dhe ukrainas në zonën e Gramshit, por edhe të zonës së Poliçanit. Pikërisht shikohet me interes të lartë zbërthimi i telefonave, komunikimet e fundit dhe backgroundi i ti, aktiviteti i këtyre personave që kanë pasur dhe background, pra backgroundi nga ato çfarë përfaqësojnë këto persona dhe pse kanë dashur të futën brenda dhe për të fotografuar dhe për të dokumentuar më saktë edhe të gjitha municionet e cilat ndo ndodhen brënda magazinimit të Policanit. Uh -huh. Edison, në lidhje me të dyja në ti the që do të përsaktojnë e timet nëse kanë pra një fokus të përbashkët apo një qëllim të përbashkët gjithë këta persona që kanë njërë qoftë në Gramsha apo qoftë në uzinën e Poliçanit. Ti ke mundur të bishtë doshë edhe me ekspert të sigurisë. Qëfar thonë ata, është që të thuës e se kjo situatë? Uh... Në fakt që për njësi së luftës, pak të njëmi interesuar vetë nga në Ministrisë së Brëndshme, konkretisht të kë Ministri Bledi Quqi nëse do ketë masa shtesë dhe masa ndoshta për personat të cilët vinë nga vëndet që tashmë janë vëndë luftës si që është edhe Ukrajina dhe Rusia. Sigurisht, vendy një ka hapur, pra e ka të lijuar të vinë kushdo person në turizm Shqipëri qoftë edhe nga gjitha shtetet, por duke qënë se situata delikate ka qënë edhe më vion të mbetet, sigurisht do, do të ishte një vëmondje më shtuar da këtyre rasteve, por kjo lirim i këtyre ndoshta masave ka, ka, ka angazhuar dhe më shumë ndoshta agjensit e uaja për atës e qëfar po flitet, për të futur brënda Shqipërisë dhe sigurisht interesi për të futur brënda Shqipërisë janë pikërisht të vend magazinime dhe uh, uzina. Uh, përsa i përket sigurisë, është sigurisht është që e, e delikate kjo, pasi pak nga anë a Ministri të Mbrojtës është thënë që kanë qënë në nënveshgjim dhe kanë qënë në djeni, por uh, nuk djetë nëse kjo djeni ka qenë përhapur dhe të ka gjësit e, e shish apo e, shërbimi antiterrorit dhe pse nuk është parandaluar më parë, pra pse duhet shkon të deri në kapi e flagrancë, pasi këto dë dy rase kemi kapi në flagrancë, pra nuk kemi një parandalim pa. duke mos u futur dhe duke mos dokumentuar edhe a, prova dhe a, fakte. Tashmë policia shqiptare po mundohet të të krijojë ndoshta edhe një një skem dhe një për personat nëse kanë qenë edhe më përpara të futur dhe kanë çuar dhe kanë dërguar video, kanë dërguar foto, kanë dërguar lokacion apo kanë dërguar të dhëna të vlefshme tek shtetet e huaja pikërisht për bazat tona të cilat ndodhen në vendin tonë. Pikërisht për këtë do të mësohet në fakt, por a, Ato nuk e kanë pranuar në fakt që pranojnë nga agjensitë e huaja, ato thjesht janë turist, disa për tyre kanë thënë janë blogger, e kanë të faktuar edhe në Instagram, të cilët merren me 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 foto dhe të dokumentuara, por sigurisht kamuflazhi i mirë i tyre ndoshta nuk do t'i bëj punë pasi antiterrori dhe shërbi informativ shtetëror po përgatiten në fakt për të mësuar më shumë dhe duke kërkuar edhe ndihmën e agjensive të huaja jashtë territorit të Shqipërisë. Mm -hmm. Edison, në fakt, edhe Ministri Peleshi ka folur ditën e sotme dhe ka parë situatën me dyshime dhe foli për retimet të mëtejshme. Qëfar ndodhë me tretë arrestuarit e gramshit tani më? Kur pritë të konkludohen këto retime? Do të jetime, duhet një kohë e gjatë? Uh, më sigurisht të temat të cilat dhe kapit e këtyre tre personave, dy shtetasve rusë dhe një Ukrahinas, janë të radha për vendin tonë, por uh, si, si rase të radha du të kemi fakt vëmëndin mështuar dhe për këtë policia nuk është nëzituar në jetime apo nuk është nëzituar të ketë sa më shpet deklarata pra dhe të informoj edhe publikun. Êshtë uh, një kohë e cila është të përcaktuar në fakt të besa për edhe uh, për zhvillimin e këtyre jetimeve, du t'i letë dispozicion uh, një kohë e mjaftueshme policisë dhe prokurisë sigurisht duke në falë duke pasur parasysh edhe shërbimet antiterrorit, do të ketë, pra, do ket një jetim të ketë një hetim të përbashkët me shumë institucioneve për të arritur dhe për të pasur edhe ndoshta një itinerar të caktuar. Sigurisht, nëse provohet dhe faktohet me prova dhe me bindje të plotë se këto persona janë të spionajit rusë, sigurisht atër jetime do të jenë edhe më të thedha dhe do të kërkot edhe sigurisht arrestimi i tyre, jo vetëm i, i zonës së Gramshit ku u kapën shtetësit mm -hmm. uaj, por edhe atër të Poliçanit. Palim derit e dyson Vatnikaj, palim edhe për pamjet e siguruar a drejt për drejt nga uzina e Poliçanit,